Je rappelle que la même gérée de suivre avec ce bon échec de séance pour l'économie de votre rôle, dans le Chypre, nous avons senti que ce doit en mois mars, le rythme de suivre avec un chien systématique. Le fait que si je ne peux pas si rapporter le très goût si pour dire que l'inflation est mais qu'un mois en entor a rritë nivelin e vetë më të lartë, por në fakt për kategorit veçanta të çmimeve të cilat zënje peshë të konsiderushme për shportën e konsumatorit, si që janë frutat, perimet, ushqimet, rritja ka qenë dhe në 18%, pra ka parjuar nga 5 dhe në 18%. Shka do të thotë, pra që në fakt, si tu ashtë impakti që ka patur fenomeni rritjes çmimeve në të ardhurat e qytetarve, shkon shumë më tepër se sa indeksi i përgjithshëm i inflacionit që përdorim ne në teorinë e ekonomisë. Nga kjo pikpamje, mendoj që ky shqetësim, i cili ka vazhduar të jetë prej kohësh, duket me gjasa të mëdha, do të vazhdojë që të kurbëjë një kërcënim. Mendoj pse i takon stabilitetit të ekonomisë edhe për vitin 2022, pasi perspektivat e rritjes së çmimeve mbeten prezente për ekonominë edhe në vitet në vazhdim. Pra ju po thoni zoti Xhepa që nuk është financa personale, më fal. Qëndron në faktin se rritja e çmimeve ndikon drejt për drejt në reduktimin e të ardhurave të qytetarëve dhe në veçanti për shtresat nevojë, sepse goditja është gjithmonë disproporcionale. Shtresat nevojë ata me të ardhurat të ulta, të cilët përbëjnë gati më shumë se 60% popullsisë shqiptare, të cilët raportojnë paga në nivelin e pagës minimale, sigurisht që do të kenë edhe efektin më të fortë drejt për drejt. Paka shumë është si të shtosh një taks tjetër.